Kyt truk ul shtypjen e gjakut brenda 1 minute. Shtypja e lartë e gjakut apo hipertensioni është diçka nga e cila nuk keni nevojë të vuani kur nuk keni ilaçe në dispozicion, pasi që ekspertët kanë zbuluar një truk të thjeshtë i cili mund t'ju ndihmojë në situata të tilla. Paraprakisht, duhet të keni parasysh se hipertensioni njihet edhe si një vrasës i heshtur nga doktorët, pasi që i ka pasojat shumë serioze. Disa nga simptomat përfshijnë dhimbje të mëdha të kokës, probleme me shikimin, dhimbje në vesh apo në gjoksë të tjerë. Sa i përket pasojave, ato janë të shumëllojshme. Disa prej pasojave që mund të shkaktojë shtypja e lartë e gjakut është sulmi në tru, sulmi në zemër, demenca e të tjerë. Sidoqoftë, çfarë duhet të bëni në rastet kur vuani nga shtypja e lartë e gjakut, por nuk keni ilaçe afër? Truku i famshëm, kjo pikë shtypjes është shumë e lehtë për ta gjetur. Ajo është në majtë të gishtit të mesit në dy duart. Shtypeni atë me një laps dhe mbajeni të paktën 1 minutë për të zvogëluar shtypjen e gjakut. Mbajeni mend se ky truk nuk është shërim për shtypjen kronike të gjakut, por si truk emergjent kur nuk keni opsione të tjera.